Përshëndetje, unë jam Zej Qanova, jam shefi Hip Petrollit, Hip Restoran Petrollit. Për sot kemi vendosur të përgatisim një burrito vici. Për këtë recet na duhen këto: specat e gjelbër, specat e kuq, kaçkavalli, na duhen qept, na duhet fajita e soja sos. I qesum pak vaj ulliri, pastaj e hedhum mishin. Mishin e fërgujna deri sa të skuqet. Marrëm gjithmonë kryp i qesum. Edhe shkojnë aty e skuqur. Nuk e skuqum deri krejt në fund, për arsye që kena edhe specat e kuq edhe gjelbër që duhet të njëjtin kohë mu shku bashk, mu pregadit bashk. Si që dini, pajisjet janë të fregodolluesit shumë të mira, për arsye që t'japin hapësirë me punu mirë, pastër edhe janë të lehta me mbajt. Me fregodollues Hibi i ka bashkëpunime shumë të mira, i cili na përshtatet për punën dhe kuzhinën të cilët na e punojmë. Tash i qesum specat e gjelbër, edhe pak specat kuq, edhe i fërgujna së bashku. Derisa të nisen më skuq edhe specat nisen më bë të butë. Presim edhe pak, edhe i qesëm edhe qept. Arsyeja pse qept i qesëm në fund, mos të fërguhen ma shumë se që duhet. Para se me përmendu, e qesëm edhe melmesat. Melmesat janë shumë të mira, për do kuzhiniera nëse e din, kjo quhet melmesa fajita. Në fund fore, qesëm edhe soja sos. Soja sos i jep edhe aromë, edhe i lidh fajitën me perimet edhe me mishin. Do më thonë, gjithë shka ka përfundu këto. Tash, fillojna me përgatitin e burritos të viçit. E marrëm kaçkavallin, edhe qesëm bipet, sipër. Tash e marrëm edhe mishin, edhe perimet, edhe qesëm mbi burrito. Fillojna me pështjellën e burritos, në më thonë në këtë formë shkojmë, edhe mbarëm këtë mënyrë qështu. Edhe afrojna afër vetit, për me na dalë mirë, si mos me u prish burrito. Qesëm pak vaj ulliri, edhe marrëm burriton, e qesëm sipërme, derisa të skuqet. Tash e rrotullojmë, ka nisë më skuqur, në dy anët, edhe e servojna në pijatë. Tash fillojna me prerjen e burritos, edhe e servojna në pijatë. Tu kena salcën të cilët e përgatisim na. Qesëm pak kryp, edhe pak biber zi. Zakonisht ke shkon edhe ko dikush dëshiron me qit edhe limon, në varet prej shijes njerit, edhe na e bojna në këtë mënyrë. Pijata është e përfundume. Këtë burrito mund ta gjeni te gjitha pikat e Hip Petrollit, restoran Hip Petroll.